Qindra banor të Poliçanit u mblodhën mbrëmjen e së njëjtës në sheshin përpara kinemas së qytetit për të protestuar kundër reformës së re territoriale, e cila parashikon heqjen e Poliçanit nga harta e bashkive të vendit, me pankarta në duar ku shkruaj "Poliçani nuk preket, mos na vrisni të ardhmen, harami paçit votat e Poliçanit". Protestuesit shprehën kundërshtimin e tyre ndaj projektit të depozituar në kuvent. Banorët i kërkuan qeverisë të tërhiqet nga propozimi, duke argumentuar se Poliçani nuk duhet të humbas statusin e bashkisë dhe se vendimi cënon interesat e komunitetit lokal. Momenti më i fortë i protestës ishte dorëheqja politike e kryetarit Partisë Socialiste në Poliçan, Erion Zylftari, i cili deklaroi se nuk mund të mbështesë një vendim që sipas tij i përbën një padrejtësi ndaj qytetit. Unë para jush dhe para gjithë mediave paraqis dorëheqjen time si kryetar i Partisë Socialiste, sepse jam i trahtuar bashkë me ju. Në desat e partisë nuk duhet të mbajmë ky popull dhe këta njerëz që e kanë votuar. Unë jam me popullin, nuk jam me partinë. Në shenjë proteste dhe pa kënaqësie, qytetarët dogjën në shesh teserat e Partisë Socialiste, ndërsa firmosën edhe një peticion kundër shkrirjes së Bashkisë Poliçan. Dua që nga ky shesh sot të dëgjohet fort zëri i poliçanëve. Dhe si? Mos prekni Poliçanin! Mos prekni Poliçanin! Mos prekni Poliçanin! Protestuesit paralajmëruan se do të vijojnë kundërshtimin e tyre edhe në ditët në vijim, duke kërkuar që Poliçani të mbetet njësi më vete e qeverisjes vendore. Reforma e re territoriale propozuar nga Partia Socialiste parashikon uljen e numrit të bashkive nga 61 në 46 përmes bashkimit të 15 njësive vendore me bashki të tjera.